Thosht ata qoj nalt, me ty jëm kur ty t'frim fat. Nuk kam qef mi idhnu. Faleminderit. Mirë patriota, mirë patriotesha, mirë me liro Pellazardan, pushime dhe sonte si s'dëna tjetër, penisën fillimin e kësaj javës, nuk jena po pit premtës, pit premtës krejt dy e këtu kolla pa biko. Na vazhdojna me njëjtin problem. Krisi i ro Izraeli Iranit, Irani i ro Izraelit, Izraeli i ro Iranit, para pak minuta po flitet për anë pushim po lip Irani. E na vazhdojna alo me 24 orëshin e famshëm ma pezjedhëm Albulena Haxhiun kryeparlamentare. Jo hi, jo si, jo më ke thonë, jo s'më ke thonë. Qa mi thonë lirë Vellazaran? 33 seanca, mo kush pi mon men. Dëmon, fillon lufta e dy shteteve më të forta atje në lindje, vin, fillon, vrohen, bon, sakatohen, mytën, putën babiko, mas 4 dite vjen marrëveshja. Në Kosovë, babiko, prap njëjtë. Jemi 24 orë për para seancës, jemi 24 orë para tentimit të radhës. Deri kur do të vazhdoj kështu? Çka po bojnë? Tyve ka njerë menoj patrioti, as vetë nuk e din çka janë të bo. A din, sinqerisht po them. As vetë nuk e din çka janë të bo. Po si do që t'jetë patriota, nuk o let babiko, nuk o let, e kanë edhe këta shtirë, shyqyr zotit kanë klima, po edhe këty në shkurt pi vjen babiko, ku me pas si punës si në kuvend. Me shku, mja butik, 2 minuta au kry puna, dilni për jarë babik, punë për qefi, rrogat e mirat, maj me tënat mirat, a vutan. Por pak u kësit puna dje i lirë Pellas Dardan. Trumpi e kish do me enën më marrë me neve, babiko. E kish do me marrë dikën me unzë atje në zyrën Ovalis, kur atër Abdullah Hotit, se i bishëm në kry djallë dhe ishtë mje që ja boni Aleksandr Vučićit. A e keni po që i boni Zelenskit. Tash liro Pellas Dardan, veç tu ta si ardhë president Trumpi, këtu e keni po halo së bo qeveria. Mas djeshit, s'ka pirë në mos jenë qeveri. As ky që i ka fitu zgjedhjet që ka dali pari, e as ta tjerë që po propozojnë, babiko tash hina blokadën për një me. Deri sa baba Trump na shënë i farzorfi, na shënë i farzorfi dhe të shënë dore nalt, elum belum belbasia, Sara Sara Kumaria, opa! E nëse dhe kryeministri sot reflektoi, tha jam i gatshëm për secilën marrëveshje, a veç bim në Radio Sisin. Interesant, interesant i Liro Pellas Dardan. Interesant i Liro Pellas Dardan. Pse ke marak na shqiptarë s'guxojna kur me thon po du diçka dhe po du mi bë deri në fund. Gjithë dyqysh, pesi na kon vogël, a ke po? Kur kena dash me ble diçka gjithë herë të i thon anës, thuj babës, po ke pis aty tek na marr traumën. Thuj babës më blini për patika, thuj babës më bli biciklin. E po këtë çashtu edhe këta, thuj Amerikës na thot të merr vesh populli si na po hina në koalicion me tjetrin. I Liro Pellas Dardan nuk është shteti si me nanën me babën. Vendimet e tua karshi familjes janë vetë familjes tonë, penalzit, penaltite, disfatat. Këtu është populli në pyetje. Këtu është populli në pyetje i Liro Pellas Dardan, por si do që tjetë, na kanë hetue, na kanë venerue të but, o babiko, na kanë venerue të but. Tash i Liro Pellas Dardan po thojnë lufta Iran-Izrael, ka më rrit vaj, ka më rrit sheqeri. Mos të tut një babiko, sot që di si kërse tash, edhe vetë, babiko, kërse tani, kërsosin rem, babiko, kështu rojë shkojnë jo kanë jo, babiko, shfrytëzohet situata. I Liro Pellas Dardan është knaqësi me jetu me popullin tonë. Bili shkon mirë me na ndru diqysh flamurin, me na qit një thes, aty një thes të shkym. Babiko, popull fukara, din, popull i nënshtrum. A jeni të kuptu? A pe kuptoni logjikën e shtetit tonë? A pe kuptoni logjikën e politikanëve tonë? A pe kuptoni Liro Pellas Dardan? E mani mend zarfin ma datën e tifet kur të ishin, se votojmë, se votojmë ato, se votojmë këto, se votojmë këto. Fap, pej Dragodanit, kërk zarfi, e qun dorën. Kujdes koleg, se s'ki faj, e qun dorën. Po këtë që ato jenë të i pritë edhe kësaj ere, po nuk shkon kështu i Liro Pellas Dardan. Ha mi gëzu privilegjet e politikës. Kur shkojsh në shtëpi me thonë gruaja, a mujtë o deputet, a mujtë o ministër, ha o zavendës ministër, o asistenti i deputetit, o ministër, o kryetari i bordit. Ha mi gëzu këto privilegje me pas parë, ha mu të pranu djalin mjekësi, mu të bo baba akademik, baba të ka dek pi bojleri, ta ka mit bojleri, djalojnë emrin e shkollës, emrin e babës. Ha mi gëzu këto në këto privilegje, ha mos me rreziku me nënshru, nuk shkon bre djem. A dhe nuk shkon o biko, si kur po, ba e ke po, kur e mon baba kuletën, do mona i merë privilegjet me kom baba, se i vetë gruja e bon buken, e ja lojnë kom, të ja bon të tënat. Po kur vjen puna pa pare, baba e merë barën, ja me shit një tokë, ja me bo. Këta babik, po kanë që me kom babat, po veç mi gëzu privilegjet e babës, a dhe me nejtë komën mi kom, oh, po jo babiko me marrë vendime. Zoti e rujt Kosovën, Zoti e rujt Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e me gjitha e rujt Zoti Baben Trump. Lidhjen tonë të drejt për drejt atje e kemi nga zhvillimet e fundit, Zotin Agim Batiri. Mirë, Zoti Batiri! O, mirëmbrama, Fedar, përshëndetje. Regjia, veç pak, edhe pak zë në studio, ju lutëm, përveç kufjes pak zë në studio, dëshiroj ta ndëgjoj zotin Batiri kështu. Hello, Fedar, hello. Mirë, perfekt. Zoti Batiri, mirë mbrëma edhe njëherë. Hello, Fedar, how are you? How are you? Zoti Batiri, ti e di që unë më anglisht s'kam qef, jam atë Gjergj Fishta, thot një fjalë mirë, thot. Okay. A e din poezinë e Gjergj Fishtës? Yes, I know. A, Zoti i madh, thot, kush e flet gjuhën e huj pa qenë nevoja, Zoti i madh ju thoft goja. A, unë Oh my God. O, Gimo, Gima, Gima ambjetohet me njerë. Kthehet, bro, po s'ka faj Gima, Gima e ka kuptu, po mdo këti vetëmi vetë vendosi që ka kuptu. Mr. Gima, Oh, yes, sir. Qysh, pi cilit liqen po më thret? Oh, from Liqeni i Madhit. Qysh? Oh, Fidan, Po, pi cilit liqen edhe njerë? Ujman. Qysh more Ujman? A po po dëgjon? Po, dëgjoj, qysh more Ujman? Ah, faleminderit shumë se kisha emocione. Qysh more Ujman? Pi cilit liqen po më thret zoti Batiri? Oh, po bëj shaka për liqenin Trump. Bravo, Gimo! Jo, aplauz për Gimën! Njerin ma vizionar në Kosovë! Bravo, Gimo! Lidhmi Po, me... faleminderit Fidan. A, lidhmi me Çakol Miri. A po e dini të qa liqeni Trump? Po, liqen, bravo, liqeni Trump, bro! Po, qa ashtu të regoj edhe Elvirës qa liqeni Trump? Po, atje këna me bon titull, Agim Batiri lidhet drejt për drejt nga liqeni Trump. Gimo, e kom urgjent Lumir Abdixhikun, po dhot urgjent. Ko, mo, cila për njerë sa është shumë i rëndësishëm. Mo, se ka nevojë, opozita babiko. Zoti Abdixhiku, mirë mbrëma. Qa ka ndodhë? Përshëndetje, zë Fidan. Mos ka rone raketi Iranit atë Izraelit anena, babiko. Jo, për dallim për Iranit raketa, të unë e ka ro vëmendja. Ka ro vëmendja. Po, nuk po krur, sot unë mjatë vëmendja, zë Fidan. Që më rone po do vëmendje çdo ditë të babik. Ti po, profesori ju. Qa bo me profen? Profesori, zë Fidan, erë sot aty që më po thonë. Se Elvira tha është i shqetësum, s'pja qel telefonin, anena knena, ka hu profesori. Sot u ma qel telefonin. Ves një ditë më ka thirrë, Elvis më ka shkruar në SMS. Ma ka bo A, Abdullah, edhe kur gjomu. Ja, cila ka mirë po më merë? Lutëm profesor, lajmëron telefon, djali është kes, ka nevojë. I shpresoj që je këtu, s'të kanë kinda pu. Profesor, Elvir, si të lajmërohet profesori, besoj se na nin tirin ton. Lumir, jepe një mesazh, jepe një mesazh. Jepe një mesazh. Po në lidhje me s'ka që Fidan. Po me çka? Am thire s'po të lajmërohet. Jepja një mesazh preken zemrën, është ta lajmërohet burr. Po thua sha? Po e shep, kurse shet DPT no, zoti Abdixhiku ti. Si e ty pas sondazhet më? Po këtë e ki drejt. Kraj, hajde. I do shumë profesor. Të lutëm mos më edhno zemrën, se ti e di sa mu ka edhno zemra këtu mujtë e fundit. Të lutëm jep në vëmendje edhe të qënë ma telefonin se kom shumë nevojë për ty. Mos ma nashkalo për do njerëz që të kanë lënë lloq. Bravo. Faleminderit shumë. Shpresojmë se sa do pak kemi prek ndërgjegjen e profesorit, derisa të na lajmërohet profesori në rast është po emisionin, kthehemi prapë te zoti Batiri. Zoti Batiri, ku metëm? O, të liqeni Trump. Te liqeni Trump. Po lidhem me deputet Kurti të shohëm se sot tha jam i gatshëm për do marrëveshje, më the thash. Deputet Kurti, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Fidan i dashur nga kryeministri në detyrë. A, wow, pas ka ndryshu zonat. Tri pyetje i kam edhe sot s'po të ngushtoj ma shumë. Hiç nuk të ngushto. Cili shtet është baba i botës? O, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Wow. Wow. Qoftë i gëzuar presidenti historik botëror Donald Trump. Kush është shteti që mbron demokracinë në botë sot, gardiani i demokracisë, i lirisë, i drejtë njeriu? Gardiani i demokracisë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës në krye me presidentin Donald Trump. Kush është baba i botës sot? Donald Trumpi. Bravo, ta zemër, që të kum pas me të pa. Faleminderit shumë, nuk ka Kosovë pa Amerikë, nuk ka Kosovë pa Amerikë. Bravo, jo, bravo, bravo. Faleminderit shumë. A, deputet... Le të lahemi të gjithë në liqenin Trump. Wow, bravo, e! Krimet le t'i kalojmë në liqenin Trump. Bravo, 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 bravo. Bravo, e kemi e, Faleminderit shumë. deputet Kurti, mos mu lodh, medito, Nuk po lodhem Fidan. Vizionar. Edhe një thënie, edhe një thënie. Hajde, të lutëm. Ajo shtëpi që nuk e ka flamurin e Amerikës në shtëpi nuk është shtëpi. Faleminderit shumë. Bravo! Bravo! Që të mani diqysh flamurin se t'ju e dini si këri deputet Kurtin e marrë shumë seriozisht. Po, USA, USA. Okej, s'ka lidhje. Aba, Abduzova? Ja, ja, unë e s'kuj se zi babik, vazhdoj me sëndru. Nejse, e, e, e kom, o, më falë, zoti Batiri, e kom Ramiz Lladrovcin, anena, më falë, lutem. Zoti Të Lladrovci, flamurin e Amerikës, Musarra. ja, jo, unë e kuj se zi babik, unë s'jam s'mi ndru, herë anena, herë anena, unë e kuj se zi A, babik. ka shumet, ka shumet me të një mu Shqipni aty. Jo, jo, a Amerika s'na don pa konë shqiptar, do me ditë na s'ka jem as pari. Zoti Batiri, prit pak se kom zotin Lladrovci. Mirë mbrëma, zoti Lladrovci. Mirë mbrëma, o kuller. Uh, po shknaqësi të ndëgjoj zërin pas një vikendi të këndshëm. Knaqësia është e imja. E imja është mas shumë ti, zoti Batiri. A, a do me ta O, zoti thonë Lladrovci. alfabetin? Jo, jo, Anglisht. jo, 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 s'ka, s'ka nevoj. Më kallzoi Elvira si kështë marrë një vendim, diçka shumë me vendim. Po. Strategjik për të mirën e Amerikës. Për të mirën e Amerikës, kësmet si të vje Donald Trump i kënena, ka mu shpall qytetar në deri të Renazit, edhe kena mi bu një foto në shesh. Bravo, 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 bravo. Uh, kemi, kemi urat nga uh, deputet Kurti për këtë pamje. Po, deputet Kurti, O, Përshëndetje Fidan. përshëndetje edhe një herë. Faleminderit që më mundësohet të rikthehemi në emision. Ja, është rasi, deputet Kurti. E përshëndes iniciativën e zotit Lladrovci, Po, bravo, wow, po ashtu e përshëndes edhe juve, bravo. dhe mendoj që një popull që nuk është pro-amerikan, ai nuk është popull. Bravo, bravo. Faleminderit shumë Bravo, Fidan. me çka s'pe, pe, s'pe zgjati ma shumë. Uh, kemi zotin Batiri. Po, zotin Batiri, Përshëndetje Fidan. me Grenellin çka po doni me bo? Tash edhe Grenellin. Deshta të ndërlidhem të deklarata e kryeministrit në detyrë, Po, ë, një deklaratë shumë të qëlluar, Gim, mi, nuk jena mi komentu të tjerat, nëse kemi shtu diçka, vazhdo. o, Zotë bekoft Amerikan, Bravo, Gim. Zotë bekoft Donald Trumpin, Bravo. ë, Prit, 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 Pas- pak se u lajmëru profesori, e kam urgjent, lutna, më fal. pas jetë të gjatë Grenelli. Okej, bravo, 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 Faleminderit shumë. bravo, e lidhu me profesorin. Po, profesor, ku je mër burr? Përshëndetje, o Fidan. Përshëndetje, profesor, është Lumiri, është Po qa po bëna, që s'po kalena? Që e kurzu, tu marrë që tu me çështje. Qa ka në i sen, djali jem. O, që që ka, po djali jem. Po tret Lumiri, po të ma qelë telefonin profesori, po pi deklaratës Si dje re Trumpit. Fidan, po qa me fol me ta, po ka përfundu karriera ti. Ka shkuaj. Qysh more kështu, po t'jam thëshe deri dje foli, Ish- Ja, ja, Fidan, veta Abdullahin qysh. se ku Sot je, Fidan po nevojitet, a? ku je? Pentagon. Mos më thuj si mas deklaratës Trumpit i shku minierë Abdullah Hoti. Me Abdullahin e i na ardhi kon bashk. Ti e din që Abdullahi është i vetmi njeri që si të afrohet nga shtëpisë të bardhë i qelin dyert. Ja, Dan. ngam, ngam, është shumë e rëndë kjo për mu, profesor, kumtoja vetë Fan, Lumirit. ish deshta me tregu, a bën ekskluzive diçka. Hajde, hajde, Emision prof- tan. hajde, profesor. Kemi marrë vendim. Po, Mas liqenit Trump, po. do ta ndryshojmë edhe emrin e Batllavës. Ja, ma, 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 kë- ma, Batllov, nuk shkon Batllov, burrëm, qa Batllov? Do ta ndryshojmë, po të them, Ani, hajre do, qysh pjellën e emrin Batllavës? liqeni Grenell. Aj, Tom, bie dakord. Faleminderit shumë rave, srave puna u E, kry. e, i Radonisit? Për të Radonicit, veç peshojmë apo emrohet në emisora në sen edhe pak këshyrim. Bra, thuj Lumirit, mos më shtimu mja dhomë mja kumtu lajmin, lajmin e hidhën. O kry, ta shojmë, nështë ta shkojmë edhe pak ka Izraeli, knina. Ani, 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 profesor. Uh, kumtoja vetë Lumirit, muhabeti, mo dosti jam se edhe deputet Kurti janive që a tha. Për pesë fina nuk kam qaj bëj, nuk kam karamele mo për kërkë. Nuk me le furët e Kadri Veseli, babi. Karamela ti ka shkel Kadri Veseli, profesor. Me një herë, me një herë në forët Kadri Veseli, ta pa nuk shkon kështu, profesor, të lutem. Profesor, kumtoja vetë lajmin Lumirit se babi i këpeshe që ju bojnë ndjej shumë as anej, as knej. Fidan është, Fidan është figure parëndësishme djali jam që shpëtë me mshti me fol me fëmijë. Po te i djem thëshë më rënot Lumir Abdixhiku, një deklaratë e Donald Trumpit sot di Abdullah Ai Hoti. gore kena bo Fidan kamerë më shef të kun, po që i ka thuaj. E, Nalja profesorit. Zoti Abdixhiku. A zvedan, të thujem që është një kamerë më shef. Jo, s'është kamerë më shef, të ndezove vetë. A zvedan, bërëm besë, s'ky nuk ka profesori. Jo, më so, be, a, po më shtim para kamera me bo be, babi, ka. A zvedan, a ki nevojë për analist? Lum mas zgjedhjeve të shohëm, të shohëm zgjedhjet ka gushti po thojnë, mas zgjedhjeve. Veç me, veç me, veç me pagesë të lutna zë. Po, po, u kry pa marak, lum, shimi atje, kemi për fund krejt edhe njëherë zotin Batiri. Po, zoti Batiri? Po, shëndetje, Fidan. S'ki nevojë sa herë të merr lidhje më thonë përshëndetje, Fidan, shkurt. Po, është jo, më kanë mësu në Vetëvendosje, është shprehje kulturore. Bro, pëli kulture, nani kulturë, abi 33 seanca kulturë, ja nisi lufta Izrael-Iran, Po kryet Irani gatshëm për marrëveshje ju, alo Albulena Haxhiu në krye parlamentare, pa le burr. Po, po zgjedhja, vetëm të sa. Zoti Batiri. Zgjedhja Albulena Haxhiut në krye të kuvendit do të zbut tensionet mes Iranit dhe Izraelit. Që po kes? Zoti Batiri. Po bashkë në Iran të imbecil. Zoti Batiri, ishte kënaqësi, e kemi edhe një herë deputet Kurtin atje për fund. Një urim. Faleminderit shumë Fidan, po, po. ne do të tregohemi të përmbajtshëm Bravo. dhe nuk do t'i lëshojmë kokat tona bërthamore. Gim, a t'ka dhimë kryt sot, a e konë në zyre? Nuk e din të s'ka fshijet. Po, këte, shkurt, s'kom, s'kom kohë. A e konë në zyre dhe të ndosi sot? Jo, më konë zyra... A t'ka dhimë, po, vish, vish, po, vish, për a t'ka dhimë kryt? Po, më ka dhimë pak. A ta kanë dhonë ata djem të ri ata kullerat një kokër të kuqe? E po, a bile, në zatë djalin. Okej. So, so gishte e në stugim? Uh, nuk po shoh kurgjo. Okej. O, Gim, a po doket, a po doket vetja si luan kështu? Po, sistemin raketor Okej. e kontrollon Dimal Basha. Bra, e, ka vorret ka i re, atu do këshit që po ta bujnë me dorë ata? O, nuk ka pas vorra. Ua. Te shpia, muri. Po? A po dokën, a po të lëvizin ata blokat sikur në Tetris, e morë men atë lojën si lushim këtë shqiptarët në dhjetë, atë që i blejshëm ata aparatat e Kinës ka 2 markë e gjysë. O, nuk jam rritë në masë zona. O, do të zonë të në do. Lopa, po doket si kulshetër, zoti Batiri. Jo, po më doket si kali, a i gara po pana? Gim, natën e mirë, lo. Përshëndetje të ti. Natën e mirë, edhe një herë. E lus Republikën e Kosovës të jetë e përmbajtshme të mos e vënë në lëvizje kokën bërthamore. Ah, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Zoti Lladrovci për fund krejt, një përshëndetje, s'ka të hirë, s'ka të hirë se ma biko, se jena këty na, urime përshëndetje, ça me thonë. Ça me thonë Fidan, isholla nuk pen çeka Agimi atomin. Agimi jo, po lali e ka, Xhelal Svecla i ka do atome, kur ta më pasul, pe, din ti. Çfarë atome Po, në shkëna në shqiptarët? Ça, ça po bën ti o kule? Na të bujshëm me po bombën atomike, krejt bota me uranium na, 1 milion e 200 mijë, mi dhomë të njëjtën ditë me, me hangër pasul edhe kaj botë, s'pe din ti s'pa. Pa e di ti që na me bu mi bu bombën atomike, na vrohëm në veti, dush dikush mi merr digidronin. Ah, Gimo, zot Lladrovci, përshëndes shumë, t'urej natën e mirë, du na mund këtim safir në studio, natën e mirë. Po, ktheu ti po qa dush, bë. Për fund krejt Ramiz Kelmendi, shkurt po zoti Kelmendi, ha, a ka ndiku rritja, sa po shkon orizi sot, lufta Iran-Izrael. Përshëndetje, Fidan. Përshëndetje, po. Uh, nëse vazhdon intensifikimi i sulmeve Iran-Izrael, milli pritet me shku në hava. Uh, Thuaj Fidan, ka ngritje shumë të madhe. I jeni në marketet e mia furnizoni. Jam, shkojmë marketing, shkojmë marketing, shkojmë marketing. Fidan, hajde me met pa buka. E, Faleminderit shumë. Natën e mirë zoti Kelmendi. Shkojmë marketing. Fidan, le egon, le krenarin. Shkojmë marketing djem. I shtrejti. I shtrejt, pa i shtrejt, lufta Iran Izrael, hajde 50 euro i pasi cigare, pritni, hajde. Shkojmë më marketing o djem. Hajde nuk u shku 50 euro cigarja. Ani, bane.